Në ritëm e pop drejt për drejt në këtë program të mbrëmjes që ne sapo kemi filluar në këtë transmetim me një speciale që vazhdon të prezentohet në të momente, jemi në një nga vendet më të mira që çdo shqiptar do të dëshironte të ishte, të paktën për të shijuar dhe shikuar këto kënaqësi të mrekullueshme të numrave të bukur të lojtarëve të rëndësishëm të kombëtares shqiptare. Por, ju do thoni, aman të shkërkove aty, nga intervistat e tjera që kanë ardhur si pjesë e programacionit për ditë shumë të emisioneve tona, ne kemi pasur dhe ekskluzivitetin për të marrë dhe intervistat e tjera speciale, të cilat do të vinë me një herë në një prezentim, por gjithsesi, tani kemi dikënd shumë speciale për të prezentuar. Ajo është e famshmja e federatës, si që kanë quajtur dhe si që quani ju. Ajo është VP i momentit ku gjithkush dëshiron të ashon nga afër. Kemi pasur fatin, por fatin më i madhe është që ne jemi këtu së bashku dhe i themi përshëndetje. Përshëndetje, s'kaluat. Është Jona Dervishi dhe pikërisht është një nga figurat momentale që qarkullon gjithandej në për internet, në për portale, në për gazeta. Po, si ka që farë më shumë, Jona? Si ju bërë e ka që hop-hop t'i kështu? Tani, ku e di unë këtë famë shumë sigur, së më duket vetja, po ma thoni ju, se ju mereni me këto punë, ju gazetarët të mërë. Po, të hapësh një portal, ti gjithmonë një e para. Po, të hapësh një informacion, ti prapje e para. Po, ndoshta është risia. Në bas disa kosh, do shta nuk do jemë unë, do dali dikush tjetër. Është era parë që Federata Shqiptare e Futbolit ka një zëdhënës e femër drejtore marrëdhënieve me publikun gjithashtu. Kështu që në basë e preksaj me ndojë. E para dhe kryesorja, shumë njerës që kanë shkruetur dhe kanë kërkuar të pak të pyetjet për ju, kanë qenë, mos ishte Jona ajo që i soli fatë Shqipëris për në Europian? Dhe ishte shumë e këndshme si kur vërtet me ndoj e këshu. Dhe isha shumë e lumtur që vërtet i kisha sjellur fat, dhe unë shpresojnë fakt se jam dhe pak supersticioze. Me Armenin, ishe në tribun? Kam qënë po, bilis me Armenin, zbritëm deri posht. Të pak të në këta kuar dhe lojtarët Armen? E kisha mëndë më shumë ke lojtarët shqiptarë. Por gjithësësi, vëmëndi atyre ka qenë e përshëndruar dhe ato nuk i kanë parë në golet se si e bënë Shqipëria. Por gjithësësi, ka pasur thashetheme të mëdhaja për ju. Ka pasur gjithandej komente. Njëndër më të mëdhajet ju e dini që... Shqiptarët vdesin për thashetheme, a? Me ku them shqiptari për shi gjithë trevat. Po të paktën në Amerikë, gjithandej është Beyoncé top hiti i ditës. Të paktën tek ne është Jona. Kryesisht, mediat ju vënë në një këndvështrim, por ju dhanë dhe një... Ose më mirë them, ju bënë tem debatit me Debiasin. Po të shpate me Debiasin? Ama në më thuaj. Ashtë të të në vërtetën fare. Ama thuaj, vërtetën. Jo që nuk në pasur gjë, po unë Debiasin e vlerësoj shumë. Gjithë e dim që është strateg. Është një trajner shumë i mirë dhe i ka dhënë vërtet shumë emër kombëtarës. Në të shi në qojnë në Europiana, po jo, le ta themi këtë. Qështja është ju gazetarët, i keni qef të gossip, e keni qef fusni qika të spicat, e ke parasysh, por që unë nuk kam thënë as pak ashtu si që është deklaruar. Do me thënë mund ta kem thënë, po sensi ka qënë i ndryshëm. Unë kam thënë që kemi qënë dhe ne, që i dhanë famë Debiasit dhe është e vërtet. Po shumë e vërtet, në është. Qënë atë kombëtares, Shqiponja tona. Në shumë e vërtet. E futuruan të gjithë së bashku. Debiasit, kombëtares, kombëtares, Debiasit gjithë së bashku. Kaq. Dhe ju mori për inat Debiasit? Jo, absolutisht. Biles ditën që kishin dalur lajmet që u transmituan gazeta dhe në portalet të ndryshme, unë kam kontaktuar vetë me Miseri dhe i kam thënë, Miseri, kam thënë, mos i digjo se janë të shetheje me Jona, tha, për mua rëndësi, tha, është sa, vazhdojmë për para, tha, dhe me të vërtet vazhdojmë për para dhe ja ku jemi. Por, me gjithatë, u bëre bujë gjitha në për gazeta. Së fundëmi, një zgjedhur dhe si, do them kështu, sex symbol i medjave, ose femra më pëlqyrë e kombëtares shqiptare. Unë ju falenderoj për vlerësime, po femra më pëlqyrë e kombëtares, po të kombëtaria gjithuna, unë do ishë. Aty futen dhe vajzat që kanë kontribuar më shumë për kombëtaren, kemi shumë gazetare që kanë kontribuar, përgjithsisht në për të gjitha trevat shqiptare, jeni zgjedhur nga emrat më të mirë dhe të rëndësishëm si kryesorja, që ndoshta ja dhatë dhe fatin kryesor. Ndoshta më shkon kjo e kuqja. Kuqja zi? Për kësaj e kam përshtypje, janë për azive tjetër, shumë ka shumë më të bukra se unë. E po, ndoshta, por që rëndësishme është tifozët pëlqejnë gjitha ndej. Dhe unë ju du shumë. Me Shqipëri. Por, gjersa kontaktet janë vazhdueshme me lojtarët, janë shumë të rëndësishme. Unë nuk di, po, cili lojtar është ai kryesori që ka ardhur i pari dhe të thotë, aman, duhet bëj një foto me ty. Që është ja qëndronë që unë nuk isho si lojtarë, unë isho si ekip gjithë së bashku. është ajo Shqiponja, nuk mund t'ja heqin puplat, është gjitha së bashku, kështë që nuk duhet t'i veqoj. I du shumë cunat, është ka shumë mirë me ta. Nuk ne e thapë atë që donim. Por gjithë së si njëri që spikat më shumë ti?
të gjithë së bashku. Janë të gjithë shumë aty. Nuk ka, por është gjynat i dashur. Ndajnë gishtat e dorës, ndajnë fëmijët, ndajnë nëna fëmijët për shumë. Na të përshtatë jo. Po, kështu që. Por si janë gjithë për një qëllim. Për aq kohë sa janë gjithë për një qëllim, mendoj se nuk duhet i diferencojmë. Ju jeni zëdhënëse dhe të paktën ju keni punën kryesore me publikun. Sa është vështirë të menaxhohet puna? Normalisht ka vështirësitë e veta, sikurse çdo punë tjetër, aq më tepër kur un kam vetëm 6-7 muaj që e kam marrë këtë post dhe jam e nderuar që e kam, sepse është kënaqësi e veçantë të punosh si me stafin e federatës, ashtu dhe me kombëtaren, por në çastet kur ata grumbullohen, sepse ndryshe janë duke luajtur nëpër klubet përkatëse dhe nuk është se kam kontakt shpesh me ata. Por cilin tifoz e ke ndarë si më të paktën më të bezdisshmi. Ka pjesë ndryshme, në të tokë kemi ballistët, në Shkup ka të tjerë, në Tiranë ka të tjerë, në Prishtinë ka të tjerë. Shiko, i falet ndonjëherë tifozëri sepse e kanë me pasion, e kanë me shpirt. Çdo gjë që është me pasion, me shpirt i keni para ata artistët që e kanë për shembull Salvador Dali. Salvador Dali pikturon të gjithmonë në momentin e ti më të çmëndur, pra më pasionant. E njëta gjë është edhe me tifozët. Kur e ke pasion, lejo edhe në çmënduri e vogël. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Po çdo kush të bie mbi kokë ty më jon. E po tani çfarë bëjmë? E të paktën është posti ku jam që do i përballoj, ndryshe nuk do jem aft. Sa është e vështirë të menaxhosh gjithë këtë punë? E vështirë, shikoj, kur ke pasionin dhe dëshirën nuk ka gjë të vështirë. Nuk ka gjë të vështirë absolutisht. Në moshën time ka pas njerëz që kanë qenë kre shtetësh. Kështu që besoj se këtu ku jam okay dhe më pëlqen puna që bëj. Pra çka sa është e bukur, edhe vështirësitë lihen më një. Është detyrim të pyes dhe njerëz sepse punën shumë punë po bën plani dhe njerëzit tuaj që punojnë së bashku me ju. Por gjithmonë dhe çdo gjë bie mbi kokën tuaj, sepse ju gjithmonë dilni përpara kamerave. Sepse çështja kjo pra është e çuditshme se çdo gjë ju bie juve në kokë. Paralelizoj domethënë. Ashtu sikur se thash për trajnerin ton, që edhe ne i kemi dhënë famë dhe ai na ka dhënë famë. Është e njëjta gjë edhe me federatën, kupton? Unë punoj për disa punojnë për mua, por aman si përfundim, kush del imazhi, kush është zëdhënësi, kush është Jona Dervishi, kështu që do unë do përballem. Po Jona, me kë ka kontakte më të mira? Me presidentin apo me krerët e tjerë? Jo, me gjithë së bashku. Patjetër e presidentin, sepse është dhe bazë hierarkie, kam edhe sekretarin e përgjithshëm i cili është ekzekutivi, që është zoti Ilir Shulku, po në përgjithësi shkoj mirë me gjithë dhe edhe me prorët edhe me ata më poshtë. Po prap në showbiz, sepse ajo ishte ajo ideja kryesore që keni qenë në showbiz dhe një e di unë. Unë ta garantoj që tifozët, me zi se po e presin këte intervista shohin dhe të marrin këto pyetje, ose të pak të më përgjimit për juve, por si do ja bësh, do mbetesh në federata po? Po, të rëndësishme për momentin kemi njerë që këmë të si do na jetë si europiani. Këto gjërat e tjera besoj mund t'i interesojnë më pak, por mendoj që është vetëm fillimi im. Ishte në një kohë tani më në klubin futbolistik Chelsea, ishte një doktoresh po shumë e famshme, që bëri bujën gjithandej. Dhe për shkak famës saj të madhe, pati probleme edhe me trajnerin aktual, me Jose Mourinho. Në një ta gjë po ndodhë me juve, që të keni me Debiasi. Ajo, doktoresha, iku... Shëshojni këto se nuk ka absolutisht asë një lojë problemi. Verë, do të shojmë sepse kemi detyrim të të shojmë televizion. Do jesh në Paris, verë? Shpresoj që po, mendoj që po, qikojmë. Nuk është se është domosdoshmëria madhe, domosdoshmëria jonë është që të arrim aty ku duhet të arrim, pra që qikojmë se si do na eci loja, po pasaj për tjerat është diçka sekondare, nuk është se e kemi në plan të farë. Dhe, këtë famë, si e menaxhon tani kur por të erdhi kaq shpejt? Tani famë, nuk është se e quaj famë, e quaj një gjest dashamirësie, kashi njerëz, të njerëzve kashi meje dhe i imi kashi tyre, kështu që nuk më duket famë, duket diçka e këndshme, marrëdhënie ndërsjellta, unë jam drejtori marrëdhënieve me publikun dhe pikërisht këtë do me thënë për cilë. Po në rrugë gjithmonë kur të bëjnë Jona. Nuk është se më bëjmë Jona. Sepse, jo, realisht nuk më bëjmë do me thënë. Po me qita të jona, me rëpafshim që kemi. E, po mirë, atëherë, unë duaj një përshëndetje të fundit, sepse tifozët tane meritojnë një të tilë nga ju, dhe të paktën bëjeni sepse kanë qenë të jashtë zakonshme komendet për ju. Tifozët janë të mrekullushëm, unë do t'i thoja që të vazhdojmë kështu, sepse kemi të reguar qytetari totale, e pam edhe me ndeshjen me Serbinë, sësa mirë që usollën dhe tifozët, edhe është kënaqësi e madhe që t'jem, dhe të përflitem nga ta për mirë, kuptohet, kështu që i dërgoj një puthje. E, kjo ishte ajo specialja që do të dëshironin të gjithë ta mernin. Atëherë, Shqipëri, e Jona Shqipëri kështu, të partën me Shqipën e përmbyllim këtë, sepse ju falenderit shumë Jona Dervishi. Faleminderit dhe ju.